Presidenti Trump kritikon ashpër demokratët për qëndrimin e tyre ndaj Agjencisë së Imigracionit. Austria paralajmëron masa mbrojtëse në kufit e saj nëse Gjermania miraton kontrolle më të repta për imigracionin. Dënohet për fshehje të abuzimeve seksuale me fëmijët një nga klerikët më të lartë të Kishës Katolike. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni, në Kosovë autoritetet e forcës sigurisë shprehen shqetësimin për presionin që Serbia po bën ndaj serbëve të kësaj force që kanë sjellë si pasojë paraqitjen e 8 kërkesave për lirim nga detyra, po në Kosovë në një anketë programit për zhvillim të Kombeve të Bashkuara, qytetarët radhisin papunësinë, korrupsionin dhe varfërinë si 3 problemet me të cilat përballen në jetën e përditshme. 4 muaj nga mbajtja e zgjedhjeve të Kongresit Amerikan, presidenti Donald Trump sulmoi sërish të martën demokratët e opozitës. Ai akuzoi ata për poshtrim të agjentëve të zbatimit të ligjit të imigracionit, si dhe për mosvlerësim punës së tyre për të mbajtur kriminalët jashtë vendit, siç shkruante. Në një postim në Twitter, udhëheqësi amerikan shkruante se ndërsa amerikanët kërkojnë siguri, demokratët janë më shumë të interesuar të kritikojnë dhe të poshtërojnë dhe jo të financojnë siç duhet forcat tona të zbatimit të ligjit. Në komentet e tij, zoti Trump injoroi krizën e imigracionit në kufirin jugor me Meksikën, një urdhër i një gjyqtari federal për të ribashkuar më shumë se 2000 fëmijë me prindit e tyre të ndarë nga punojësit e imigracionit për kalim palishëm të kufirit amerikan. Urdhri bën thirrje për ribashkimin e fëmijëve të vegjël, atyre nën 5 vjeç, me prindrit e tyre deri të martën e ardhshme, dhe fëmijëve më të rritur deri në 26 shkorik. Shtypi ka njoftuar se administrata Trump ka bërë pak përparim deri më tash në zbatimin e urdhrit. Kritik kryesor demokrat të zotit Trump, disa prej të cilëve po shohin mundësitë e një gare të mundshme kundër tij në zgjedhjet presidenciale të 2020-s, kanë bërë thirrje për shpërbërje të Agjencisë së Imigracionit dhe Doganave, si dhe rishqyrtimin e mënyrës se si Shtetet e Bashkuara kontrollojnë fluksin e imigrantëve në një kohë ku shumë prej tyre largohen nga krimi dhe varfëria në Guatemala, Honduras dhe El Salvador. Austria njoftoi sot se është e gatshme të zbatojë masat caktuara mbrojtëse në kufit e saj nëse Gjermania miraton kontrolle më të repta për imigracionin të shpallura nga qeveria e saj. Deklarata vjen pas marrëveshjes së arritur dje nga kancelaria gjermane Angela Merkel dhe partneri i saj i koalicionit, ministri i brendshëm Seehofer, për krijimin e qendrave të tranzitit ku do të mbahen azilkërkuesit ndërsa bëhet vlerësimi i rasteve të tyre. Në deklaratën e qeverisë austriake thuhet se Vjena është gati sidomos të marrë masa për të mbrojtur kufit jugor, që përfshin ato me Italinë dhe Sloveninë. Austria nuk thot se për çfarë masash bëhet fjalë. Austria tha se masat mbrojtëse në kufit e saj do të zbatohen nëse Gjermania miraton kontrolle më të rrepta për emigracionin. Koalicioni i qeverisës i Gjermanisë është i ndarë në çështjen e emigracionit. Partia e kancelares Angela Merkel përkrah një qëndrim më mikpritës ndaj emigrantëve, ndërsa partneri i saj bavarez i koalicionit kërkon kontrolle më të rrepta se kush duhet lejohet dhe kush jo. Mosmarrveshjet kërcënonin ta nxisnin zonjën Merkel për të kërkuar një koalicion të ri ose për të thirrur zgjedhje të reja. Por pas disa orë negociatash, ajo dhe zoti Horst Seehofer, udhëheqësi i Bashkimit Kristian Social dhe ministri i Brendshëm, thanë se kishin rënë dakord për një plan që funksionon për të dyja palët. Kjo marrëveshje e qartë përputhet me bindjet e mia dhe më lejon të vazhdoj të drejtoj ministrinë time, tha zoti Seehofer. Marrëveshja parashikon krijimin e qendrave të tranzitit, ku do të mbaheshin azilkërkuesit, ndërsa bëhet vlerësimi i rasteve të tyre. Sot, i pyetur se kur mund të fillojë ngritja e qendrave të tilla, ministri i Brendshëm tha, sa më shpejt që të jetë e mundur. Nga ana e saj, kancelaria Merkel tha se ishte arritur një marrëveshje e mirë. Sipas marrëveshjes së arritur, nëse zbulohet se emigrantët e ndaluar në kufirin gjerman kanë aplikuar për azil në një vend tjetër të Bashkimit Evropian, ata do të kthehen në atë vend ose në Austri, në varësi të marrëveshjes me qeverinë austriake. Shtetet e Bashkuara kanë njoftuar planet për rivendosjen e sanksioneve të ashpra ndaj sektorëve të energjisë dhe financave të Iranit, duke thënë se Teherani duhet të ndryshojë qëndrim dhe të sillet si një vend normal. Korrespondentja e Zërit Amerikës Cindy Sein njofton nga Washingtoni. Pasi u tërhoqën nga marrëveshja për Iranin në muajin maj, Shtetet e Bashkuara janë gati të rivendosin sanksionet e ashpra ekonomike ndaj vendit dhe po bëjnë thirrje vendeve dhe kompanive të tjera në gjithë botën të bëjnë të njëjtën gjë.
Brian Hook është drejtori i planifikimit të politikave në Departamentin e Shtetit. Our goal with respect to the energy. Objektivi ynë për sa u takon sanksioneve të energjisë është që të rrisim presionin ndaj regjimit iranian, duke i ulur në zero të ardhurat e tij nga shitja e naftës së papërpunuar. Aktualisht po punojmë për të minimizuar pasojat në tregun global, por kemi besim se ka aftësi të mjaftueshme për prodhim nafte rezerv. Zoti Hook tha se 50 kompani ndërkombëtare kanë premtuar të tërhiqen nga Irani. Mes protestave në Iran ndaj përkeqësimit të gjendjes ekonomike, opozitarët e qeverisë së Teheranit në Mërgim u takuan për një tubim për lirimin e Iranit në Paris. Rudy Giuliani, këshilltar ligjor i presidentit Donald Trump, tha se sanksionet e planifikuara kanë filluar ta japin efektin. I think it also is a tribute to the fact that President Trump and Mendoj gjithashtu se është një vlerësim për faktin që presidenti Trump dhe qeveria jon kanë mbështetur protestuesit. Vendet e tjera nënshkruese të marrëveshjes bërthamore të Iranit, përfshirë Gjermaninë dhe Francën, vazhdojnë të jenë pjesë e saj. Ish ambasadori amerikan në OKB Bill Richardson paralajmëroi se Shtetet e Bashkuara nuk duhet të armiqësojnë aleatët evropian në përpjekjet për të ndëshkuar Iranin. Prandaj mendoj se Shtetet e Bashkuara duhet jenë të kujdesshme me zbatimin e sanksioneve ndaj miqve tanë evropian. Nga ana e tij, presidenti iranian Hassan Rouhani po fillon një turne diplomatik në Evropë në përpjekje për të ruajtur marrëveshjen bërthamore. Presidenti Amerikan Donald Trump njoftoi se është takuar me 4 kandidatë shumë breslënës për gjykatën e lartë dhe se në 9 korrik do të njoftoj emrin që pritet të zëvendësojë gjykatësin e dalë në pension, Anthony Kennedy. Dje zoti Trump u tha gazetarëve në Washington se kandidatët me të cilët u takua janë njerëz të jashtëzakonshëm në shumë aspekte, jo vetëm nga pikpamja akademike. Zëdhënësia e Shtëpisë së Bardhë, Sarah Huckabee Sanders, njoftoi se zoti Trump u takua të hënën me secilin kandidat për rreth 45 minuta. Ajo nuk i bëri publike emrat, por tha se presidenti po kërkon dikë që të mbështesë kushtetutën amerikane dhe që ka intelektin dhe temperamentin e duhur. E pyetur nëse zoti Trump po kërkon një kandidat që do të përmbyste një vendim të gjykatës së lartë lidhur me abortin, të njohur si Roe kundër Wade, zonja Sanders përsëriti se presidenti nuk po i pyet kandidatët lidhur me pikpamjet e tyre mbi të drejtat e abortit. Zoti Trump tha të premten se ai mendon se çështja Roe kundër Wade është e papërshtatshme për të diskutuar. Ai tha gjithashtu se lista e tij përfundimtare e kandidatëve të mundshëm për gjykatën e lartë përfshin edhe 2 gra. Një klerik katolik, më i larti në hierarkinë e kishës, i dënuar ndonjëherë për fshehje të abuzimeve seksuale me fëmijët, u dënua të martën me 12 muaj arrest nga një gjykatë australiane. Muajin e ardhshëm, gjykatësi i Newcastle-it do të përcaktojë nëse kryepeshkopi Philip Wilson do të kalojë periudhën e dënimit në burg apo në arrest shtëpiak. Gjyqtari ka thënë se Wilson mund të ketë të drejtë lirohet me kusht pasi të ketë shërbyer 6 muaj nga dënimi. Ai u gjet fajtor në maj për fshehje të abuzimeve seksuale të një prifti në vitet 1970. Prifti në qendër të kësaj çështje, James Fletcher, vdiq në burg në vitin 2006 pasi u shpall fajtor për abuzim seksual me fëmijët në New South Wales. Në Kosovë, autoritetet e forcës së sigurisë janë shprehur të shqetësuar pasi 8 pjesëtar serb të kësaj force kanë paraqitur kërkesat për lirim nga detyra pas trusnisë nga Serbia. Ata thonë se Beogradi zyrtar po shkel të drejtat e qytetarëve serb që synojnë integrimin e institucionet e Kosovës. Për njohës të çështjeve të sigurisë, kërcënimet dhe sulmet ndaj pjesëtarëve serb kanë të bëjnë me pengimin e përfshirjes së pjesëtarëve të komunitetit serb në forcën që shihet si dhe bërthame e ushtrisë së ardhshme të vendit. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonard Sheu. 8 pjesëtar të komunitetit serb në forcën e sigurisë së Kosovës u kanë kërkuar zyrtarëve që të lirojnë nga detyra për shkak të, siç thuhet, trysnisë së Beogradit ndaj tyre. Që nga fillimi i këtij viti, zyrtarët në Serbi kanë kundërshtuar vazhdimisht, ndërsa kanë bërë thirrje edhe për largimin e serbëve të Kosovës të përfshirë në forcën e sigurisë që shihet se ushtria e ardhshme e Kosovës. Disa raste të djegjes së makinave kanë ndodhur në verën e Kosovës që lidhen kryesisht me familjarë të pjesëtarëve serb të forcës së sigurisë. Zëvendës ministri i forcës së sigurisë së Kosovës, Borim Ramadani, thot për zërin e Amerikës se qeveria është thellësisht e shqetësuar me ndërhyrjen e drejtpërdrejtë të Serbisë në shkeljen e të drejtave të njeriut ndaj serbëve të Kosovës. Ai thot se Serbia ka shtuar trysni në forma të ndryshme ndaj pjesëtarëve serb të forcës së sigurisë. Pra ka më shumë se 4 muaj prej kur është intensifikuar fushata e presioneve dhe kërcënimeve nga ana e Serbisë ndaj qytetarëve serb të Kosovës, duke përfshirë këtu edhe pjesëtar të FSK-s.
kryesisht përmes intervestimit ose marrjes në pyetje, intimidimit, format ndryshme të tyre, por edhe të familjarëve të tyre, dhe si i tillë ka vendosur në një situatë më të vështirë, më të komplikuar. Zoti Ramadani thotë se për të liruar nga detyra, një pjesëtar të forcës së sigurisë kërkohen procedura dhe sipas tij do të ndërmerren në konsiderat të gjitha mundësitë që këta pjesëtar të ndihmohen të gjendrojnë në detyrë. Ai thotë se për këto turistni kanë informuar edhe partnerët ndërkombëtar dhe se Kosova do të vazhdojë të mbështesë pjesëtarët serb në forcën e sigurisë. Ne mund t'i garantojmë gjithë pjesëtarët e FSK-s, edhe ata të komunitetit serb, se janë të barabartë dhe kanë karrierë profesionale për vete, për komunitetin e vet, për shtetin e vet, Kosovën, dhe si tillë FSK-ja Kosova nuk ndalet nga këto lloj presione. Kjo vetëm sa e dëshmon anëherë se Serbia po dëmton interesat e serbëve të Kosovës. Njohës të zhvillimeve të sigurisë në vend thonë se aktet e fundit janë një shantazh që Serbia përmes instrumenteve të saj po ushtron ndaj komunitetit serb në Kosovë, posaçërisht ndaj atyre që janë përfshirë në forcën e sigurisë. Plator Avdiu nga Qendra e Kosovës për studime të sigurisë thotë se zhvillimet pozitive në këtë institucion me përfshirjen e komuniteteve po shtyn autoritetet serbe të ndërmarrin hapa të tillë. Kjo po ndodh për shkak se kohëve të fundit, në vitin e fundit sidomos është rritur numri i komuniteteve që janë rekrutuar nga ana e Ministrisë së FSK-s dhe veçanërisht ka rritje të përqindjes së pjesëtarëve të komunitetit serb nga veriu i Kosovës që kanë aplikuar dhe janë rekrutuar në forcën e sigurisë së Kosovës dhe shërbejnë sikurse pjesëtarë tjerë do thotë qoftë nga popullata shumicë shqiptare ose nga komunitete tjera pakisë jo serbe. Zoti Avdiu thotë se autoritetet vendase nuk duhet të zmbrapsen nga turistnia dhe në të njëjtën kohë duhet të rrisin mbështetjen ndaj pjesëtarëve të komunitetit serb. Aktualisht në forcën e sigurisë së Kosovës shërbejnë rreth 135 pjesëtarë të komunitetit serb, numër ky që është shtuar viteve të fundit. Forca e sigurisë së Kosovës u themelua në janar të vitit 2009 në bazë të planit të kryer negociatorit të Kombeve të Bashkuara Marti Ahtisaari, në bazë të cilit është shpallur edhe pavarësia e Kosovës. Shëndrimi i saj në ushtri po pamundsohet për shkak të mospajtimeve të përfaqësuesve politik të serbëve të Kosovës, të cilët bashkë me Beogradi vazhdojnë të kundërshtojnë ngritjen e tyre. Ata thonë se një gjë e tillë është e papranueshme dhe rrezikon sigurinë e rajonit. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Në Kosovë, qytetarët e anketuar nga programi për zhvillimi i Kombeve të Bashkuara kanë radhitur papunësinë, korrupsionin dhe varfërinë si 3 problemet më të mëdha me të cilat përballen në jetën e përditshme. Anketa tregon se qytetarët janë edhe më të pakënaqur se sa një vit më parë me punën e shumicës së institucioneve kryesore në vend. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Blaca. Një anketim i kryer nga programi për zhvillim i Kombeve të Bashkuara nxjerr në pas se papunësia, korrupsioni dhe varfëria vazhdojnë të jenë 3 problemet më të mëdha për qytetarët e Kosovës. Këto të dhëna janë pjesë e anketimit me emrin Pulsi Publik, i kryer nga ky program me 1300 qytetarë në të gjitha komunat e Kosovës. Anketa tregon një rënje të përgjithshme të kënaqëmërisë së qytetarëve me punën e shumicës së institucioneve kryesore ekzekutive, legjislative dhe gjyqësore në Kosovë, me përjashtim të punës së parlamentit dhe të presidentit, që nuk patë ndryshime nga Pulsi Publik i vitit të kaluar. Udhëheci i projektit Adhehe Temi tha se rënja e kënaqëmërisë së qytetarëve me punën e institucioneve kyçe pasqyrohet edhe në perceptimet e të anketuarve për drejtimin aktual politik të Kosovës. Vetëm 50% e kosovarëve kanë deklaruar që dikun janë të pakënaqur ose shumë të pakënaqur me orientimin momental politik të Kosovës, ndërsa dikun kemi vetëm 15% e tyre të cilët kanë thënë se janë të kënaqur me orientimin momental politik që e ka marrë vendi. Raporti vë në pas se gati 80% e qytetarëve nuk besojnë në meritokraci kur bëhet fjalë për të punësuar në institucione të ndryshme. Fatkeqësisht shumica e kosovarëve dikon rreth 78% për tyre mendojnë që janë lidhjet familjare, rishfeti, përkatësia politike si shkaktar kryesor cilat kanë ndikim për të gjeturit punë në sektorin publik, por kemi edhe dikon rreth 22% për tyre që mendojnë se edukimi, trajnimet, përvoja e punës janë gjithashtu një faktor i rëndësishëm për të gjetur punë në sektorin publik.
Raporti vënë pa po ashtu se qytetarët në Kosovë nuk ndihen të fuqishëm për të ndryshuar situatën në vend. 43% të anketuarve besojnë se vota e tyre nuk mund të ndryshojë situatën dhe vetëm 32% besojnë se vota e tyre ka ndikim. Anketa e UNDP-s mbledh të dhëna mbi mendimet e qytetarëve për institucionet e Kosovës me përqendrim në çështjet politike, ekonomike, të sigurisë dhe ato zhvillimore. Anketa e publikuar të martën përfshin periudhën ndërmjet tetorit të vitit 2017 dhe prillit të këtij viti. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Në qytetin e Shkodrës u zhvillua sot takimi i parë i përbashkët mes qeverive të Shqipërisë dhe Malit të Zi, ku u nënshkruan disa marrëveshje të përbashkëta në fushën infrastrukturës dhe kulturës. Gjatë një konference për shtyp, kryeministrat e dy vendeve vlerësuan nivelin e lartë të bashkëpunimit në të gjitha fushat me interes të përbashkët. Korrespondenti Plum Sulo njofton. Në mbledhjen e parë të përbashkët mes qeverisë së Shqipërisë dhe asaj të Malit të Zi, zhvilluar sot në mjedisit e Muzeut Kombëtar të Fotografisë Marubi në qytetin e Shkodrës, kryeministrat e dy vendeve shqi, Edi Rama dhe Dushko Marković, vlerësuan pozitivisht bashkëpunimin i deritanishëm, duke u shprehur se ky bashkëpunim është një bazë e fortë për të adresuar më shumë dhe me efikasitet potencialet e jashtëzakonshme në hapësirën që bashkon të dy vendet. Në konferencën e përbashkët për shtyp, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama u shpreh se dhe në raport me rajonin, si dhe brenda proceseve të rajonit, të dy qeverit ka një qasje të unifikuar. Jam shumë besimplot që me Malin e Zi ne do të bëjmë progres të shpejt dhe të qëndrueshëm, pasi siç e theksova edhe në hyrje të aktivitetit kësaj dite të rëndësishme, është një fqinjësi pa asnjë hije, pa asnjë çështje të hapur mes dy vendeve, por përkundrazi është një fqinjësi e garantuar më së miri nga pakicat përkatëse, qoftë në këtë anë kufirit, qoftë në anën tjetër kufirit. Ndërsa kryeministri i Malit të Zi Dushko Marković vlerësoi potencialet e përbashkëta mes dy vendeve dhe shprehu nevojën e fokusimit të përbashkët në zhvillimin e këtyre potencialeve në dobi të zhvillimit. Crna Gora i Albanija zajedno sa Kosovom. Mali i Zi dhe Shqipëria së bashku me Kosovën në vitet e fundit kanë rritjen ekonomike më të madhe të rajonit. Ne kemi potenciale të ndryshme në ekonomitë tona, në turizëm, energjetik dhe bujqësi, por që këto potenciale të shndërrohen në një të mirë të përgjithshme dhe në hapjen e vendeve të reja të punës, duhet të fokusohemi në bashkëpunimin ton. Kryeministri i Malit të Zi tha se në takimin e sotëm është folur se si Mali i Zi dhe Shqipëria të sillen më mirë me infrastrukturën, si qytetarët e dy vendeve të kalojnë më shpejt kufirin dhe si bizneset e dy vendeve të punojnë më lehtë dhe të mos humbasin kohë me procedurat në pikat kufitare. Në takimin e sotëm, qeveria e Shqipërisë dhe ajo Malit të Zi nënshkruan marrëveshjen në fushën e menaxhimit të burimeve ujore ndërkufitare, atë mbi bashkëpunimin dhe ndihmën e ndërsjellët në emergjenca, marrëveshjen për operacionet ndërkufitare të patrullimit ajror, atë të së pikës së përbashkët kufitare Zogajske në liçenin e Shkodrës, si dhe programin e bashkëpunimit në fushën e kulturës. Mbetemi shumë të lidhur edhe në përpjekjen për të konkretizuar programin e investimeve të procesit Berlinit, ku faktikisht jemi së bashku në përgatitjen për të nisur një prej investimeve më të mëdha në infrastrukturë të këtij programi, që është autostrada e kaltër apo Adriatico Joniane, që do të lidh përfundimisht me unazën turistike të Mesdheut, jugun e Kroacisë, Malin e Zi dhe Shqipërinë. Kryeministri Rama foli për 3 pikalime të reja kufitare që pritet të çojnë në 6 numrin e pikalimeve kufitare mes dy vendeve. Ndërkohë, kryeministri Marković vlerësoi mbështetjen që Shqipëria i dha Malit të Zi në procesin e anëtarësimit në NATO dhe shprehu gatishmërinë e vendit të tij për të mbështetur Shqipërinë në procesin e hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian. Crna Gora radosni zbog toga što Mali i Zi mbetet i hapur me të gjithë potencialet e veta shoqërore, politike dhe institucionale të mbështesë Shqipërinë që procesi i negociatave të përfundojë sa më shpejt sikurse vetë Mali i Zi. Përvoja jonë në procesin e negociatave SHI është në tavolinën e miqve tanë shqiptar dhe ne si Mali i Zi nuk jena të kënaqur që Shqipëria si hape negociatat në qershor të vitit 2018. Po sot kryeministrat e dy vendeve u shprehen se qeveria e Shqipërisë dhe ajo e Malit të Zi kanë qasje të unifikuar në lidhje me dialogun Kosovë-Serbi dhe se mbështesin fuqimisht ecurinë e këtij dialogu. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Plum Sulo.
Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo do të niset e njëjtat për në Korenë e Veriut për të vazhduar bisedimet për çarmatimin bërthamor nga Dishullit korean, siç njofton korrespondenti e Zërit Amerikës Ditari, Shtëpia e Bardhë dhe Departamenti i Shtetit e njoftuan dje udhëtimin e zotit Pompeo. Vizita për herë të dytë në Korenë e Veriut vjen pas takimit historik të 12 qershorit në Singapur mes presidentit Donald Trump dhe udhëheqësit koreano-verior Kim Jong-un. Pas takimit historik të 12 qershorit, presidenti Trump tha se beson se Kim Jong-un është serioz për çarmatimin bërthamor, por njoftime mediatike të kohëve të fundit, citon zyrtar të zbulimit amerikan të kanë thënë se Korea e Veriut po mashtron Shtetet e Bashkuara dhe vazhdon të zgjirojë aktivitetet bërthamore në disa objekte. Imazhet satelitore tregojnë përmirësime së zgjerimit të objektit bërthamor, si dhe të objekteve të prodhimit të raketave. Të dhënat e zbulimit të lënë të kuptosh se Pyongyang po shton prodhimin e materialeve bërthamore, jo vetëm në Yongbyon, por edhe në objekte të tjera të fshehta. Bruce Klinger është ekspert për Korenë në Fondacionin Heritage në Washington dhe është zyrtar i CIA-s dhe Agjencisë së Zbulimit për Mbrojtjen. Shtëpia e Bardhë nuk pranoi të komentonte të hënën lidhur me njoftimet. Nuk do të konfirmojmë apo mohojmë ndonjë raport të zbulimit. Ajo që mund të them është se po bëjmë përparime. Ambasadori amerikan në Filipine zhvilloi një takim me pjesëtarë të delegacionit të Koreas së Veriut dhe sekretari Pompeo, sikur se thash, do të niset drejt Pyongyangit nga fundi javës. Ne do të vazhdojmë këto bisedime. Disa analistë citojnë 8 marrëveshje të dështuara me Korenë e Veriut dhe thonë se udhëheqësit e saj autoritar nuk do të heqin dorë kurrë nga rezervat bërthamore. Zoti Klinger thotë se ka shpresë edhe pse Pyongyang mund të përpiqet të mashtrojë edhe këtë radhë. Amerika duhet të mësojë nga gabimet e së kaluarës dhe të mos lejojë një marrëveshje tjetër të gabuar, që është shumë e shkurtër, shumë e paqartë, e cila nuk ka detaje të tilla si ato që kishim në traktatet për kontrollin e armëve me Bashkimin Sovjetik. Këshilltari i Shtëpisë së Bardhë për Sigurinë Kombëtare, John Bolton, tha për një kanal televiziv të dielën se administrata ka një plan veprimi që mund të shkatërrojë arsenalin bërthamor të Koreas së Veriut brenda një viti nëse bashkëpunon Pyongyang. Ai tha se plani do të kërkonte transparencë të plotë të gjitha programeve kimike, biologjike, bërthamore, si dhe vendodhjen e raketave balistike. El Salvadori, një vend i Amerikës Qendrore, përballet me një nga sfidat më të mëdha të rajonit, zgjerimin e bandave kriminale si MS-13. Bandat sfidojnë politikat e qeverisë për rendin, arrestime dhe iniciativat për parandalimin e krimit. Grupet e ndryshme debatojnë nëse do të ishte në të mirë të investohen në masa më të forta ndërshkuese, ndërhyrje sociale apo një kombinim i të dyjave. Korrespondenti e Zërit Amerikës, Kristina Caicedo Smith, njofton. Në periferi të San Salvadorit, divizioni special i policisë civile kombëtare përgatitet për një operacion për arrestimin e anëtarëve të dyshuar të bandës Mara Salvatrucha, MS-13, një grup kriminal ndërkombëtar i njohur për egërsinë e tij. Policia ndërmerr operacione kontrolli në lagje të ndryshme gjatë natës, me lëvizje të planifikuara me kujdes për të kapur në befasi sa më shumë anëtar të bandës. Hemos realizado operaciones. Kemi kryer operacione me të cilat kemi shkatruar strukturat e bandës MS-13 dhe asaj rrugat 18, por kryesisht të MS-it, të cilët operojnë në El Salvador dhe Shtetet e Bashkuara. Presidenti El Salvadorit, Salvador Sánchez Serén, ndjek politikën e dorës fort për të luftuar bandat. Administrata e tij ka krijuar njësi të specializuara të policisë kundër bandave, të cilat ndihmohen edhe nga ushtria, duke shtuar numrin e operacioneve, arrestimeve, ndjekjeve penale dhe dënimeve të kriminalëve. Guillermo Gallegos, kryetari i Asamblesë së vendit, e mbështet këtë politikë. Ai do donte të shihte metoda edhe më të ashpra për parandalimin e bandave. Y la pena de muerte sería un ejemplo. Dënimi me vdekje do të ishte një masë shembullore për çdo antar të bandës, sepse ata janë edhe frikacak, ata kanë frikë nga vdekja. Por ka njerëz që kanë ngritur dyshime ndaj theksit mbi aspektin e sigurisë pa mbështetjet mjaftueshme sociale. Një nga kritikët është Nayib Bukele, kryebashkiaku i San Salvadorit dhe kandidat për garën presidenciale të 2019-s. Problemi është se bandat nuk janë shkaku, ato janë pasojë e diçkaje.
Diçka që kërkon një projekt gjithëpërfshirës dhe urgjent social, sepse sipas zotit Bukele, MS-13 po bëhet më e fortë dhe më e dhunshme në El Salvador. Controlan casi todo el territorio nacional. Tani ata kontrollojnë pothuajse të gjithë territorin kombëtar. Ka zona ku praktikisht 100% e bizneseve zhvaten nga kjo bandë. Ka më shumë përdhunime. Antarët e bandës janë të zhytur në trafik droge dhe armësh. Ata kanë më shumë njerëz të armatosur se sa më parë. Kryebashkiaku i San Salvadorit favorizon angazhimin e vazhdueshëm të programeve sociale për të edukuar dhe mbështetur më mirë rininë e vendit. Carlos Fernandez drejton një program zhvillimi që shtrihet nga edukimi i hershëm i fëmijëve deri tek trajnimi i tyre për punë. Ai thotë se kompetenca krijon vetbesim që mund të zvoglojë mundësinë e bandave për t'i rekrutuar ata. Realmente la verdadera sostenibilidad. Synimi është që përmes trajnimeve të krijojmë një njerëz të ndryshuar, i cili shikon drejt të ardhmes dhe zhvillimit me optimizëm. Dhe unë mendoj se kjo arrihet përmes proceseve të thella arsimore. Ato janë të kushtueshme sepse kërkojnë angazhim të një personeli të madh dhe orë të shumta pune. Qeveria e El Salvadorit vazhdon të kërkojë rrugë të reja për të reduktuar dhunën e bandave, megjithse policia kombëtare ka njoftuar se gjatë 2017-s u regjistruan 1300 vrasje më pak se sa një vit më parë. Kërcënimi nga banda MS-13 vazhdon ta sfidojë këtë vend të Amerikës Qendrore. Një program i Bashkimit Evropian dhe Greqisë synon të mbrojë detin dhe rezervat e peshkut në mesdhe. Për të ndalur mbi peshkimin, programi u ofron pagesa deri në $300.000 peshkatarëve që bien dakord të prishin varkat e tyre dhe të dorëzojnë licencat e peshkimit. Ndërsa dielli lind mbi mesdheun, peshkatari grek Panayotis Pagonis po kthehet pas një tjetër udhëtimi të kotë. Ai thotë se situata është shumë e keqe. E kam bërë këtë punë për 67 vjet, kam udhëtuar praktikisht në të gjithë Greqinë dhe tashmë kam arritur fundin. Peshkimi ka rënë me 50% gjatë viteve të fundit dhe ai thotë se kjo është për shkak të mbipeshkimit dhe ndodhjes, por qeveria greke sapo i ka ofruar shpëtimin. Zoti Pagonis vështron se si varka e tij po coptohet. Ai është vetëm një nga qindra peshkatarë që po dorëzojnë varkat dhe licencat në shkëmbim të parave. Pagesat mund të shkojnë deri në rreth $300.000. Është pjesë e një plani të përbashkët të BE-s dhe Greqisë për të inkurajuar njerëzit që ta lënë këtë profesion. Qëllimi është që të mbrohen rezervat e peshkut dhe të ndalet mbipeshkimi. Pas vitesh krize ekonomike me rroga të ulta dhe tashmë 1/5 e të rriturve pa punë, për shumë njerëz kjo ofertë është tërheqëse. Sipas Agjencisë Evropiane të Mjedisit, rezervat e peshkut në mesdhe ka rënë në nivel kritik. Megjithatë, largimi i njerëzve nga një profesion ka ndikime edhe më të gjera. Duan të mbrojnë detin duke ndalur mbipeshkimin, por duke shkatruar varkat po na shkatrojnë edhe neve, do na lëm pa punë. Për prodhuesit e varkave nuk parashikohet ndonjë kompensim. Një djalë 8 vjeçar nga Belgjika, i cili së fundmi ka marrë diplomën e shkollës mesme, u tha gazetarëve se ndihet krenar, por se ende është i pavendosur për të ardhmen e tij. Lindur në vitin 2009, në qytetin bregdetar dhe ish rezortin mbretëror të Ostendit, Lawrence Simmons e mbaroi shkollën e mesme në më pak se 2 vjet, krahasuar me 6 vite që nevojiten zakonisht. Ai është rreth 10 vite më i vogël se nxënësit e tjerë të diplomuar në të njëjtën kohë. Lawrence Simmons tha se aktualisht po shqyrton mundësitë e një karriere si inxhinier, megjithse së pari duhet të shkojë në universitet ku nëna e tij Lydia thotë se ai do të jetë në gjendje të shpërthejë. Sipas transmetuesit belg VTM, 8 vjeçari Simmons e ka koeficientin e inteligjencës 145, më i lartë se niveli 130 mbi të cilin një person konsiderohet si talentuar. Ishte ky edicioni për sonte, ju falenderoj që na ndoqët, natën e mirë.